Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ka hapur një hetim me qëllim zbardhjen e rastit të sulmit të forcave serbe kundër familjes Jashari në Prekas, më 5, 6 dhe 7 mars 1998. Lajmi është konfirmuar nga prokuroria Drita Hajdari. Kam verifikuar nëse rasti është hapur nga Uleks apo un miku, apo nga tribunali i Hagës, dhe pasi kam kuptuar se nuk ka rast të hapur, kam vendosur për hapjen e hetimit me qëllim të zbardhjes së këtij rasti dhe të përgjegjësisë penale për krimet të luftës. Në rastin konkret, ka thënë prokuroria Drita Hajdari. Hetimi sipas prokurorës speciale është iniciuar në vitin 2019, pra 21 vjet pas ngjarjeve. E kam hapur hetimin preliminar, jemi duke grumbulluar prova, ka thënë Drita Hajdari. Në Kosovë ka filluar shënimi 22 vjetorit të epopesë UÇK-s që përkon me fillimin e përballjes së familjes së komandantit Adem Jashari me forcat serbe. Betejën në Prekas të Skënderajt ka zgjatur 3 ditë.